jo bëj këtu, ma dhanë 585 euro. Si dëmsh problem, ose si heroj i këti shteti. Pa dy të ukallë këtu një banes, ofër me, ku jetojë në këtu në Rjek, pa të këtë sisë une ato e pova dhe ndërhyva une me njerë, se s'kisha qëka të bëjë. Si ndodhi, hajde përshkruana pak nga Rjeka këtë rast, më pas dalim dhe të kjo fatura që jam shumë kureshtarë të di, Valdrin, si qka u bërë. Si ndodhi rasti, fillimisht, që ju bëtë një akt heroizmi? Po, kjo rasti ndodhi, qka këtë unë banoj që të unë balë për balë me këtë banesëm, banoj, edhe isha në sobën tem që aty të ne, kur e një herë, dyqysht të herë, gumave dhe pja bëj shohë që shtarë, t'i shka sënë regu, thash, po këqyri për gjami, ku për shohë, lakëm vi që ku marë, ma icën, e ku qitë ftyrës, edhe ja bëna shohë që thash, unë e thash, diljash me njerë, se po kallë, diqka dhe, kom deportu me ypë shkallëve të nërë, kom shku deri nërë, kom shku, po qa që konë flaka e madhë, u konë dhe senë që janë kallë aty mërana, ka qitë shumë tim të zi, edhe mërana sunë ku më hi, për fatë kesh me pështu atë personin, direkt me pështu e, po, ku më pështu disa njerës aty që kam banuar, dhe kur karë. Sa banor ishin aty, Valdren, në atë banesë? Po tu ajo banesë aty është një banesë e të mëshuarve, ka qenë vishë këj personi në fjallë që e ka kallë banesën, thojnë, që u ka, po e më konë ofër 10 vetë, ajo më konë ofër. Qka thua që shka këto i sjarën? Po dikush të eke që e ka kallë vetë, dikush të eke që është me psychisht nuk është mirë, po si pas gazetave këtu që shkruë, ka ndohë zjarë për mes klimas. Dhe me klima ka eksplodua, kështë të thëjmë. A kanë shpëtu të gjithë të mëshuarit që kanë qenë në atë pjesë? Po, për faqë këtësisht kam shtu krejt, kam shtu e edhe ajë njeri kam shtu e dhere ku parë zjarëfiksat u kam bëllë, vece u kam bëllë, se zjarëfiksat u vënun, shumë u vënun, te ku e ofër gjysore. I ka thirë shoqëja, i ka thirë ata më pyqen telefone, pyqen ku jeni, a mujna me i për dritare, as mujna me i për dritare. E unë në atë kohë vëqë luftojësha minëzir njerëzit pi timit, mësë me marë timit. Më pas, jo, Valdrin, u drejtuat në spital, apo jo? Jo, për fatë kësë ta një erdë pima shpet, erdë dhe unë mu për që gjendja su do ke stabile, mu mirëshin ment, mu mirëshin dhe që është më vike për me vjerë, që si sene edhe une u ullat, dikur, thash une mos po mujt, thash mas i ka në këta zjarëfiksa, të dhe ato mutra ta një erë në të pjeta, që shperish vetën, thash une vetën dhe sëmë tjeni, thash ishë mirë, thash sëmë tjeni, se sëmë po marë, thash fëjmë mirë që është duhet, thash. Në është ata që e këmë thithë, këtë timin e këmë thithë, thash mrena shka u kanë. Po si u bë puna e faturës, si të rëty ajo faturë? E, po, tani atane mu të duesh marrë me neve të tuna me të tonë kisike qëto senet që ka duesh, ka enë për këto senet, unë atërë atyve ju drejtova me fjallë, thash, unë thash, se kam rastin për me orë, thash, dhe në spital, se s'kam sigurim, ata me ma bonën mu, së është nevoja, hajde ti tani këshyri, a jeti ku të vishë qëtë të përmisua. Pas taj unë atene u shtrina, u majtë një 4 orë, 5, deri kur mi dhanë infuzionët, senet, edhe këtë fakturën e kam, si që shifti edhe këtu që shijet, jo bëj këtu, ma dhanë 585 euro. Si dëmsh problem, ose si heroj i këti shteti. Po, qka shkruhet tjetër në atë faturë? Pse 585 euro? Me këtë fakturë që shkruhet, që ta është këtu në këtë fakturë, për shemëll, metomolobin, karbonin, që si sene që më kanë dhonë, infuzion që më kanë dhonë, që aty në dopamuka që kam i kanë qitë si do sene. Unë e sa ku po sytë e bion, ka vishë 5 sene, këtu kanë dorë këtu 30 sene, ma shumë sene, jonë që dhije. Si reagove, Valdrin, momentin që more këtë fatur me 585 euro? Në ato moment, kur ka orë kjo faktura, jë më konë pytje prej policisë të timit, më kanë marë qatë moment, kur erdi kjo faktura,
edhe na ishim të bisedu me policinë, që shka ndodhë rasti, shka ka ndodhë, a jene ku një lëndumë, kur ajo doktoresha ma dha këtë fakturë dhe policia unë anëm për një moment edhe pytën edhe vetë doktoreshën, tha, a i ka rëni të bëju a qysh. Edhe murën edhe policia këtë letrën ndorë. Një kopia ata e murën edhe të originalin ma dhanë mu edhe ma ponën policia dhe këto tha s'ki nevoj, tha ti me pagu, tha. Pra, je liru prej kësaj fature? Alo, une bardhezi se kam, edhe këtu në gazetat e senet janë të prit një reagim për shtetit, ose për kryetarit qytetit, ose në i sen, po të ishte, po thuaj se në i Kroat, ose në i Boshnjak, qatë dit kishin ardhë gazetat, qatë dit ishpërbly personin në fjallë, po une shok të pak si uretë ndoj shqiptarve, leqof ku qoft, une popullin teme këm krenue, shpëtova jetë, të sen, se dije, drejtësia do dhe, shpirë, dhe ta po vonë. Pra ju po konsideroni që Kroatët nuk po trajtoj njëjtë ju si shqiptarë, si kur po të ishin, si kur të kishtë të qëluar në do një qëtëtar tjetër Kroatë? Jo, për farës, iqë këqysh, unë e këto se sho që i vi që jam shqiptarë, së dojnë se për të ishte në nacionalitet tjetër, besom një që ata, a i shpërblyje, plus e kishtë marë edhe do një shpërblyje matë malë, shka i takon një erojit. Si për në për shtetet tjera, si që kanë shpëtu shqiptarë, shumë njerës e kanë riziku jetër. E media... Unë nuk e kumë po këto asë për famë, nuk e kumë po asë për t'i fitu letat, asë për t'i fitu parë. Unë e kumë po se ishë momenti adrenalina edhe jëmë dëtyru për me po këto.